Përshëndetje miq dhe mirë se po takohemi sërish. Këtë të shtunë pra në emisionin Kuzhina jonë. Hana e dashur, faleminderit sërish që po na pret në kuzhinë. Apet erdha. Apet erdha dhe sa herë që të gatu ushqeshëm, dije që më ke këtu. Mendos me çdo pite turke, jashtë ushqime tradicionale. Kemë su ndë një prej gatimeve nga bashkëshorti, sepse na tha që edhe ai ka gatu më parë kur ka qenë. Me të thot drejtën po. Shumë i cënë e sen, o vaj mi kam su. Bashkëshorti Hanës është një ish luftari OÇK-s. Pra na u pjekën, ha? Na u pjekën edhe pidet.